që çdo sure, edhe qoftë e shkurt, edhe qoftë e gjatë, çdo sure e ka kuptimin e madh, nëse e kënon çysh duhet dhe nuk bën shime gjatë leximit të Kuranit, atëherë nuk ka kurrë ndonjë problemi. Nëse ka dikush për juve pyetje, mirë, nëse s'ka atëherë po pyetjon. Unë e përpytje që shë kina bo me një, me pas një shproblem gjatë derseve. Nëse po pytje këto, përpytarë vazhdojnë pa. Nëse fali vitrin, a mundë me falë në namaz natë? Nëse një përsa me falë vitrin dhe dënë me falë namaz natës, ka më spajtim me zdjetarë për këtë qështje, disa për djetarëve thonë që lejohet mu që me falë namaz natës prap, edhe me falë në fund vetrin prap. Po shak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, bëne namazin e fundit juaj vetrin. Bëne namazin e fundit juaj vetrin. Mirë po këtë fjale kundështon hadithi tjetër i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur thotë, la vitrane fi lejl, si që transmeton Tirmidhiu dhe Sheikh Albani ka bërë sahih, nuk ka dy vitra në një natë. Kështu që nuk ka mundësi. Fjala e parë që e cika, vetëm e cika që nëse ndodhë e ndëgjoni me di që është gabim. Nëse ndodhë e ndëgjoni me di që është gabim, nuk ka, nuk lejohet më falë dy vetra natëm. Qështja që pytë kjo lau është, pra vetër mas vetërit nuk lejohet me falë. Nëse e ke falë vetërin tash dhe qohët del gjumi natën, atërë është një hadith, ku Shek Albani e ban sahi, ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nëse ndonjëherë nuk e ka fal, nëse ndonjëherë u çu natën pasi që ka fal vetrin, i ka fal dy recate edhe atë ulur. I ka fal dy recate sunet ulur. Nuk lejohet me fal diçka më shumë, nëse dikush don mi fal, në don me fal diçka më shumë, atëherë ti falni këto dy recate që i ka fal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kurse që është për hap të disa prej vllaznive që lejohet me fal një recate, mënyrë që vetrin me bot tek pastaj me vazhdu me fal deri në fund, pastaj më fal prap vetrin. Ju në argumentu me një fjallë një tabiinit, Ibrahim e Nehaj, mirë po transmitimin nga kjo person është i dopt dhe nuk lejohet argumentimin me të, bile Shek Albani një vej për tile ka shti prej bidateve në fej, dhe çdo bidat është humbje. Këtë, kur të hingë nazën e varë, a dhe gjemë fjallë të njëve, si të këne hojtës i këndën të afkinin, si që shasti për nga me të esan, që me një luft që ka drejtu me fjallë dhe ka thënë si të gjemë. Rasti që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam luftën e Bedrit ju ka drejtu, kjo ka qenë rast specifik për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për shkak se aty kur i ndesh dy ushtri të mëdha, aty ka qenë premtimi i Allahut dhe aty kanë qenë premtimet e rremet të tillojve të Paris Mekës. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para se mi fitu lufta, para se mi fillu lufta, i ka tregu si cilin person ku ka me vdek. Ka thonë këtu ka me vdekën Ebu Xehli. Këtu ka me vdek filan vendin Umeje ibn Khalef, këtu ka me vdek kë, dhe ku ka përfundu lufta i kanë gjetë në të vene, si që ka lemru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka gjujt këto me një pust dhe ka shku, i ka thonën, a e gjetët atë që Allahu Azza wa Jalla ka premtu, a e gjetët humbin, a e gjetët vdekin, a e gjetët gjehenemin që Allahu Azza wa Jalla ka premtu, edhe na e gjetëm atë që Allahu Azza wa Jalla ka premtu, edhe na e gjetëm fitorën që Allahu Azza wa Jalla ka premtu para fillimit luftës. E atëherë sahabët Omej radiallahu anhu i thot, qysh po ju fulë të në këpëtë nuk dëgjoj. Dhe kjo është argument i fort që të sahabët ka qenë e ditër se nuk ka mësi i vdekur i me ndëgju të gjallin. Mi po pejgamberi s.a.s. në këtë rast ka thonë, kjo rast është specifik ka thonë, ata janë duke ndëgju ma mirë se jo që pëndëgjoni tash. Ka qenë një rast specifik, kurse në rast të tjera, nëse s'ka argument sikur kjo prej pejgamberi s.a.s. nuk kemi drejt dhe nuk lejohet dhe nuk kemi argument me thonë që ndëgjojnë të vdekurit, përveç që shka arë rasti, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonën, lutë në për atë person i cili varosët, thot, deri sa i person, kur largohën jesë për atyri, kur ta kryin lutin, thot, i ndëgjojnë të rahurat e kombës. Edhe kjo rast është transmitu për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe është i vërtet, që edhe në këtë rast ndëgjojnë, kurse ma shumë diçka, nuk ka mundësi. Sa i përket talkinit, një gjë e tillë, nuk është në hadithet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk gjindet në librat autentike të haditheve, një vepër e tillë nuk i bën dobi asgjë atij personit i cili nuk ka punu si pas tallkimit sa ka qenë gjallë.
Kështë se talkini është me thonë dikun la ilaha illallah, thuj la ilaha illallah. E nësa isa ka qenë gjallë nuk ka punu si pas së fjallës, atërë pasi që të vdekin, thuj që sa dush se puna ati ka përkëndu. Allah dhe më smiri. Nësi i falë të të reqatë namaz, dhe lejot me falë vitrin 5 rekatë. Nëse i falë të reqatë namaz, nuk lejohet me falë vitrin 5 rekatë. Nuk po thamë nuk lejohet në atë kuptim që është haram, po në atë kuptim që nëse dojmë me praktiku sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai nuk ka shtu ma shumë se 11 rekate. Nëse je i ati mendimi që zban me shtu ma shumë se 11 rekate, atëherë i falë 8 dhe e falë vetrin 3. Po nëse mendon se lejohet me shtu ma shumë se 11 rekate, si që është mendimi shumicis e djetarve, atëherë lejohet me falën vetrin 5, lejohet me falë vetrin 9, lejohet me falë vetrin 7, që shka nëtë gjitha këto transmitimi pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po s'ka dëshim se uzimi më i mirë është uzimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe Aisha tregon se kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka falë as në Ramazan as të jashti më shumë se 11 recate. Mirë po du ta cek edhe një vrejtje këtu të vllaznit, shak se e kanë marë numrin e recateve të ravive 11, kurse e kanë lënë metodën. Nëse thejme se du të mi falë 11 recate, atëherë du të me di që kjo 11 e kohë një shtujtë, ku shak se sahabet, kur i kanë falë 11 recate, kanë falë nga 4-5 orë, derisa ju në friksu dhe ju në gutë shpejt me shku me hongër si fyrin se ka në disa raste ka pas shanset dhe si fyrin ju ik ashtë gjatë që ju në falë. Kushtë na i falëmi një më treqate, një orë ose një orë gjysë ma shumëti, dikush i falë edhe ma shpejt, edhe thotë në praktikoj sunetin e pejgamberit sallallam, kështu që nëse dikush prej muslimanëve e shetë ashtë me mi falë 20 dhe me zgatë ma shumë, inshallah nuk ka problem, mi posi gjithëherë uzimi ma i mirë është uzimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka problem me falë Taravini, Gjami, pasaj vetën e falë para salvoj në shpetë. Edhe si ta kujtojmë aditin nëse nisë me imam, në baran me imam. Bëhet fjallë për namazin e Taravini me gjithë vetën, apo si është nësi? Po, namazin e Taravini dhe kjoj hadithi pejgamberi sallallam thot me nkame me al imami hëtta jensarif, ku ti belehu kjamu lejle. Kush qohët me imamin dhe falët deri sa imami të krynë, i shkruhët ati si kur që është falë të natër. Nëse dikush për neve falët me imamin tash, desa imami të krynë vetërin, i këti personi shkon flen të shpia, këj person është namaz halat të Allah Azogjen. Dhe shpërblimin e ka halat dhe e sa filloj agimi më njësit. Kurse, sa i përket personave cilët e lojnë vitrin, lejohët me lojnë vitrin për arsye, për disa arsye, lejohët me lojnë vitrin me falë vetë shpe edhe pa arsye, mirë po shpërblimi cilën e ka cekë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e ki nëse e lenë vitrin dhe nuk e falë me hoxhën. A lejohet me falë tarawih në xhami ku falen nga 24 rekate, edhe aty falen më shumë shpejt. A mi falë namazin në këtë xhami, apo mi falë 8 rekate vetëm më shpejt? Nëse mblidhni dikun mi falë 8 rekate bashk me një hoxh, kjo është më primare. Dhe kjo duhet bëhet dhe veprohet me vllaznive. Po nëse nuk keni mundësi dhe imami që i falë në xhami të tarawih i falë shumë shpejt, atëherë me namaz nuk ka loj. Por ata dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë dikush e vjedh namazin e tij sikur knusi kur i han kokrat e kallamoçit. Çashtu shpejt e vjedh namazin e tij, bile pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë dikush prej namazit tij nuk përfiton kur gjatë përveç se lovje. Kështu që nëse shef që deri në gjendje, domethënë ato i falin shpejt, atëherë kisha këshillu që më kusotu me vlazni tjere dhe mi falë zbashku nga dhe nga dalë ashtu që ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Përveç me një rast nëse ndodhë që kjo vepra jote ka mundësi bën probleme me xhamatin, atëherë insha Allah mi falë që ashtu me xhamat, për shkak rujtës e fjallës e muslimanve dhe për shkak mos përqarjes, insha Allah është më primare se sa më falë vetë dhe me ndonë dhe një përqarje më madhe se sa vetë namazin. Sa ka rëndësi një shami e një femër muslimon? A do të dhe që nëse si e mbulluar dhe të ishë pa tjetën në gjenem? Na nuk kemi mundësi me caktu gjenem në asë gjenetin për asë një përson. Allah azza wa jalla dhe pasaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka caktu për ato persona cilët do të hinë gjenet. Për disa persona. I ka përzu dhejt me gjenet, e ka përzu Bilalin me gjenet, e ka përgëzu Ukashën me xhennet, ka përgëzu shumë prej sahabive me xhennet, e ka përgëzu Allah azza wa xal banor të Bedrit me xhennet. Kurse sa i përket një motë e cila nuk ka shami, rëndësia e shamisë është në Islam
Urdhëve i Allahut, e urdhët e Allahut duhet me muqu të gjitha në vend. Sikur që shka urdhëru Allah azza wa xal për ty namazin, ka thonë fale namazin, ashtu ka thonë fale, ashtu ka thonë në shamin. Të dy shprehjet janë mënyrë urdhërore, kështu që nuk ka dallim mes tyre. Mi po s'ka dyshim që gjunohi i lënës namazit është më i madh se sa i mos mbulesës, por që të dyja janë gjuna. Bini bile, mbulesa është gjuna shumë i madh, por shaka se Allah azza wa xal më një ajet tjetër thotë mos u shplani sikur ignoranca e parë që ka qenë. Sikur ignoranca e parë, cilë janë ignorancë? Ignoranca para ardhës islami që kanë qenë njerëz në ignorancë thellë, në humnirë totale. E Allah azza wa xal i drejtohet muslimanëve, motrave muslimane, i thotë që mos u shplani ju, pasi që jeni muslimanë dhe ju keni përgjigjur udhës të Allahut, atëherë mos u shplani dhe mos u bani në atë formë sikur lavirët që kanë qenë para kohës zbritjes Kuranit. E pasi që ka zbrit Kurani dhe ka ardhur mëshira e Allahut, atëherë gjendja juve është ndryshuar me listë Allahut, kështu që përmbajuni kësaj gjendje. Nuk bëjmë të thonë që mos vuria shamis garanton xhenemin, mirë po bëjmë të thonë që është një rrezik i madh dhe është një shans e madhe që xhenemi t'i ketë edhe këto gratë cilët nuk kanë shamin. Pasi që përfundon pyetjet këtu, unë do ta baj pyetjen temë që pata më bën fillim. Edhe për përfundojmë insha Allah. Për këse surës që e lexuam, unë do t'ja lexoj shqip edhe në herë. Kush mund për juve me më tregu për që dëna ajeteve, normal e ka shpërblimin nëse e din përgjigjem. E ka një shpërblim special. Kush mund për juve me kalzu për këtëna ajeteve që e përmena, më argumentu për njerit për këtëna ajeteve që ekziston ringjallja. Allah azza wa xal thot ju ka preokupu pasuria, mbledhja pasurisë ndaj punëve, ndaj gjërave primare. Pastaj thot, derisa i keni vizitu, unë e përfoli shumë njërë përpekt. Mes shprejhjeve e keni përgjithjet. Derisa i keni vizitu varezat, dhe më thonë derisa keni, jeni bo pronar të varezave. Gjithësit dhe të adeni, prapë gjithësit dhe të adeni, do të adeni me një bindje të thellë, do të shihni gjehenemin. Do të shihni gjehenemin. Pasaj do të shihni gjehenemin me një pamje sigurt, pasaj do të pyetni për të mirat që Allah azza wa xal ja ka dhënë juve në këtë dynjë. Kush doni më përgjigj? A jenë të cikën atë të faza, përshme njerë varë, taj ma dhejt mësi të rinjallë, taj mësi të le ditë në gjykimit. A jenë qëto? Unë përdu prej ajetit, prej shprejheve të ajetit, me nëzirë, me thonë që kjo shprejhe aludon për rinjallën. Që kjo shprejhe aludon që na kemi për rinjallën. Dhe ta shkini gjenë e minam, që kjo shprejhe? Komën si që kemë komën, po më përdu një tjetër. Jo, përma, përma. A komën si më komën kjo shprejhe e kur të vizitani për rejtët, me nda një mirë, edhe me ndaj një mirë, edhe ndo kujtë e ju më një vizitit. Po, me qështja është me gjithë rinjallën, ti e ke gjithë përgjigjën dhe së përdinë me kalëzu. Përgjigjë është që kjo, që ta është ja afrova, dhe më thonë, pe bojmë edhe ma, edhe penshojnë ma shumë, dhe më thonë, metodën e pykjeve. Qështja është e ajetit do t'i vizitoni varezat. Pre që ti ajetit qysh me nëzirë që pas ka rinjallën. Arabi Mekë kur e ka ngu qita jet, kur e ka ngu Arabi Mekë qita jet me arabishtën e tij që e ka ditë shumë mirë, shkak se Kurani ka zbrit gjuhën më të poshtër arabe, e ka kuptuar që pas ka ringjallje përmes këtij ajeti. Po kam qenë mjavon dhe punën nis problem. Ma bëj të bëj. Ne po e marrim tash do të shihni as në këtë botën tash. Ju do të vizitoni. Vetë tash unë ta shkufizova, vetëm që kjo ajet aludon ata që po dhune. A dhe prit haloa? E prit për ta. Edhe për këti, për kësit dobije që këtë cekjone, kine me kuptu,
kine kamçan nimet ol për miçel.